Fondacioni Vodafone Albania, Soprano me fan botërore Inva Mula si dhe shoqata e të verbërve, do të organizojë një mbrëmje bamirësie në ndihmë të personave të verbër. Individ dhe biznese të ndryshme do të bëhen pjesë e aktivitetit të njohësh botën përmes zërit, ku për rreth 2 orë do të darkojnë errësirë të plotë duke perceptuar dhe përjetuar të njëjtën eksperiencë që njerëzit e verbër përjetojnë çdo ditë. Personat e verbër kontaktuan me Fondacionin Vodafone Albania dhe paraqiten si interes mungesën zgjidhjen e mungesës së informacionit që ato kanë, aksesin në informacionin në gjuhën shqipe, në kompjuter apo në telefon. Për muajt të tërë u përpoqëm të kontaktonim në për mundësit që janë në për botë për të gjetur zgjidhje teknologjike që do të mbi të cilat do të bazoheshim për të ardhur aty ku nevoja ishte. Ne kemi nevojë vërtet për ju, ashtu siç ky aktivitet ka nevojë për ne. Këto njerëz që ne themi njerëz në nevojë kanë nevojë për ne, për këtë nisëm kaq të bukur. Kjo mbrëmje tre ditë për vendet europiane, por unike për publikun shqiptar, do të mbledh funde për të ardhur në ndihmë komunitetit të verbër në realizimin e një ëndre, krijimin e sistemit audio në gjuhën shqipe për kompjuterat.